Përshëndetje zonja dhe zotri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës këtu në KlanKosova. Unë jam Kushtrim ku do jem bashkë me ju gjatë minuta në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën, të paralajmërojmë edhe debatin e sotëm në studio. Policia bastis komunën e Klinës dhe kryetarin e komunës, Sokol Bashotën, ai dyshohet është përfshirë në konflikt interesi në dy raste të ndryshme, zyrtarisht dy zyrtar komunal u shoqëruan në polici, prokuroria dyshon për 5 persona. Parlamenti Evropian miraton rezolut të rej për Kosovën, aty kërkohet që shteti i ri evropian të ndihmohet në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Rezoluta i bën thirrje BE-s për heqje të vizave dhe njohje për Kosovën nga 5 vendet anëtare të BE-s. Cilat janë problemet rreth stazhit punës për vitet 1989-1999, sot në infomagazin vazhdon seria e debatave rreth dialogut social. Përfaqësuesit e ministrisë, sindikatave dhe shoqërisë civile flasin sot në studio. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisim me zhvillimet në komunën e Klinës. Aty ishte gjithçka e pazakon sot, kjo për shkak se policia e Kosovës dhe hetuesit policor ndërhyjnë qysh në mëngjes për të bastisur disa nga zyret, përfshirë këtu edhe atë të kryetarit të komunës së Klinës, Sokol Bashota. Është bastisur edhe shtëpia e kryetarit të komunës së Klinës, ai dyshohet për përfshirje në konflikt interesi në dy raste të ndryshme, në një festival që organizohet në Klinë dhe në një klub futbolli që është drejtuar nga ai. 2 persona janë shoqëruar në polici, zyrtarisht sipas prokurorisë 5 persona janë të dyshuar në këtë rast. Vullnet Krasniqi dhe Agon Bejtullau kanë qëndruar sot në Klinë, ata na sjellin kronikën në vazhdim. Njësia speciale është stacionuar në oborrin e komunës së Klinës. E në disa zyra si ajo e prokurimit të kësaj komune, hetuesit policor hetuan njësër dokumentacionesh. E në mëngjesin e së martës, policia ka hetuar edhe zyrën e kryetarit të Klinës, Sokol Bashota. Kjo aksion subjekti timi kishte 2 veprime të kryetarit Bashota, që sipas raportit të auditimit të vitit të kaluar, përbënin konflikt interesi. Auditorët pa të ngjetur se komuna e Klinës ka ndarë 20.000 euro për organizimin e festivalit tradicional I Këndojmë Liris, që mbahet në qershor. E mbi financimin e këtij aktiviteti, komuna kishte paraqitur dokumentim të dobët. E kryetari Sokol Bashota ishte edhe drejtuesi këtij festivali. Rasti tjetër që përbënte konflikt interesi, sipas raportit të auditimit, ishte fakti që Bashota kishte subvencionuar klubin futbollistik Dugagjini, në të cilin klub futbollistik kryetari Bashota është edhe kryetar klubi. E këto subjekte hetimi I konfirmoi edhe vetëm kryetari komunës Enver Berisha. Por kjo është I bindur se kryetari Bashota dhe komunarët kanë respektuar ligjet. Janë marrë disa materiale që kanë bënë me disa punë që në kryen komunën tonë, projektet e shkollave, të rrugëve dhe disa projektet të vogla, për cilat ne besojmë se gjithçka është realizuar në bazë të procedurave, të prokurimit dhe të afateve. Veç bastisjes u shoqëruan në polici edhe 2 zyrtar komunal, Xhavet Dauti nga zyra e personelit dhe Zenel Bashota, shoferi kryetarit, shtëpitë të cilëve po ashtu janë bastisur. E kryetari Bashota që nuk ishte I disponueshëm në telefon për medje, sipas Berishës kishte arsye. Kryetari është në Prishtinë, ashtu që thashë në tretman shëndetësor që tash është liru dhe besoj se po tjetë prokuria e interesuar me e taku, ajo është I gatshëm me u taku. Por asamblejsti vetëvendosës në këtë komunë, Skender Merturi, po thotë se ky intervenim nga policia ishte I pritur. Zakonisht komuna Klinë ka funksionuar me ligjin e Sokol Bashotës, ai ka bën ligjin edhe sot po shihet që këtu drejtësia do të funksionojë. Na dyshojmë se edhe për kryetarit, nën kryetarit dhe punëtorë tjerë kanë bën shkelje të ndryshme dhe shpresojmë se një ditë vi drejtësia edhe për komunën e Klinës. E sipas zyrtarëve komunal të shoqëruarit në polici Bashota e Dauti janë liruar në orët e pasditës. E sipas një komunikate të lëshuar nga zyra e prokurorisë speciale, thuhet se për këtë rast janë të dyshuar 5 zyrtarë të komunës së Klinës. Në kuadër të këtij aksioni është bastisur edhe shtëpia e kryetarit Bashota. Ndërkohë sot në Prishtinë është zhvilluar konferenca rajonale me temën mekanizmat institucional në luftë kundër korrupsionit. Në këtë takim morën pjesë përfaqësues nga Bosnia, Mali, Izi dhe Maqedonia. Nga kjo konferencë del se të gjitha këto vende kanë probleme të mëdha me korrupsionin, ndërsa në Kosovë ka mungesë vullnetit politik
për ta luftuar atë e për ta shpërndarë përgjegjësinë, janë krijuar mekanizmat shumë për luftimin e këtij fenomeni. Por ishte më mirë nuk qëndron as Bosnia, përfaqësuesi i saj në këtë konferencë ka thënë se ajo çka po ndodh në luftë kundër korrupsionit në shtetin e tij është mjaft shqetësuese. E përfaqësuesi i Turqisë thotë se ky vend është në regres sa i përket luftës kundër korrupsionit. Kjo konferencë është organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës, nga Departamenti për luftimin e korrupsionit. Ndërkohë, Prokuroria Speciale e Kosovës ka ushtruar ankesë në gjykatën e apelit kundër vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë, me të cilën e njëjta e ka refuzuar kërkesën e kësaj prokurorie për zbatimin e mundësisë hetuese të veçantë në rastin e të pandehurit Enver Hasani. Sipas një komunikate në medje nga prokuroria, ankesa është ushtruar për shkak të shkeljeve esenciale të dispozitave të procedurës penale, të cilat kanë mundur të ndikojnë në nxjerrjen e ligjshme të vendimit gjyqësor. Sipas ankesës së Prokurorisë Speciale të Kosovës, i pandehuri Enver Hasani nuk ka vepruar brenda fushës së përgjegjësisë së gjykatës dhe kryetari i gjykatës kushtetuese, për të cilat gëzon imunitet funksional, por ka ndërmarrë veprime me të cilat ka dalë jashtë funksionit të vet, duke kesh përdorur detyrën dhe autorizimet, të cilat janë besuar me ligj dhe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Për Kosovën flasim edhe më tutje, por fokusohemi në zhvillimet në Parlamentin Evropian, e cila sot ka miratuar një rezolut ku veçohen 3 pika shumë të rëndësishme. Njëra është për të ndihmuar shtetin e ri evropian për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin, e tjetra që i bën thirrje BE-s të heq vizat gjatë këtij viti për kosovarët. Një element tjetër është edhe thirrja që i bëhet 5 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian që të njohin realitetin e ri dhe pavarësinë e Kosovës. Kjo rezolut e miratuar nga Parlamenti Evropian sot dhe sponsorizuar nga raportuesja Ulrike Lunacek është përshëndetur këtu nga Ministri i Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku. Ndjekim detajet në vazhdim. Parlamenti Evropian mori një vendim të rëndësishëm të enjtën në favor të Kosovës. Pasi muajin e kaluar ratifikoi marrëveshjen për stabilizim asocim, kësaj radhe legislativi evropian miratoi rezolutën me kërkesa të qarta për përshpejtimin e procesit të integrimit evropian të Kosovës. Rezoluta e Parlamentit Evropian që mori 403 vota pro dhe 130 kundër, kërkon nga Bashkimi Evropian të ndërmarrë hapa konkret për të hequr regjimin e vizave për kosovarët gjatë këtij viti. Ajo kërkon nga BE të bëjë më shumë për të ndihmuar luftimin e krimit të organizuar e korrupsionit në mënyrë që vendi të antarësohet në Europol e Interpol. Kjo rezolutë që nxori sot Parlamenti Evropian kërkon edhe fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës në raport me BE-n. Ajo i bën thirrje Slovakisë, Spanjës, Greqisë, Qipros e Rumanisë ta njohë shtetësinë e Kosovës dhe të mos jenë bllokuese karshi rrugës së shtetit të ri evropian për integrim në bllokun 28 antarësh. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Ulrike Lunacek, tha se kosovarët si janë qytetarë të klasit të dytë e viza duhet u hiqen. Kosova, i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor, qytetarët e secilit nuk mund të udhtojnë lirshëm nëpër Europë. Kjo situata anormale që e krijon ndjenjën të qenë qytetari klasës së dytë duhet të ndryshojë. Miratimi i rezolutës u prit mirë edhe në Prishtinë. Bekim Çollaku, Ministri i Integrimit Evropian, po e vlerëson shumë atë që ky institucion i BE-s po bën për Kosovën. Sipas tij, porositë e rezolutës janë të fuqishme. Liberalizim vizash dhe njohje e pavarësisë së vendit nga 5 anëtare. Zvensk kryeministri dhe një herësh ministri i punëve të jashtme i Kosovës, Hashim Thaçi, ka thënë se është kërcëtuar me jetë nga lideri i ISIS-it Abu Bakr al-Baghdadi. Ai ka pranuar në një intervistë për AFP-n se ka pranuar një kërcënim me vdekje për të dhe familjen e tij. Thaçi e ka pranuar edhe të martën në konferencën rajonale Gërmia Hills se ai kishte marrë një kërcënim nga organizata ekstremiste. Jeta ime më herët është kërcëtuar nga Miloševiqi dhe tani nga ISIS. Me të njëjtat aleat që e kanë fituar betejën kundër Miloševiqit, do ta fitojë edhe betejën kundër ISIS-it. Në një nga portalet në Prishtinë, një ditë më parë është raportuar se al-Baghdadi që në vitin 2014 i kishte dërguar një letër Thaçit që atë botë ishte kryeministër. Siguria në vend dhe rreziku nga terrorizmi ishin edhe teme vizitës që po bën Kosovës komandanti suprem i forcave aleate të Evropës, generali Philip Bredlow.
Ai para pak çaste ka zhvilluar një takim me kryeministrin Isa Mustafa, por edhe me presidentin e Kosovës, Atifete Jahjaga, ndërsa tani pritet që në shoqërim të komandantit të KFOR-it Guillermo Luigi Miljeta të flasë para gazetarëve në kampin në Bund Stil. Në vazhdim do flasim për kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa, i cili pak momente më parë ka zyrtarizuar rikthimin e tij në rrjetet sociale, përkatësisht në rrjetin social në Facebook. Përsëri Mustafa është rikthyer pas një pauze të konsiderueshme, marrë parasysh se kishte vendosur vetë të mbyll atë pasi më herët kishte deklaruar se dikush edhe kishte ndërhyrë tek faqja e tij e Facebookut. Mustafa në zyrtarizimin e rikthimit në Facebook ka dhënë edhe një shpjegim se në Facebook është rikthyer pas kërkesave të shumta që kanë ardhur nga qytetarët e Kosovës, dhe ai ka postuar me njëherë një fotografi ku është takuar me përfaqësuesit e bizneseve. Por Isa Mustafa ka ende punë të tjera me subjektin e tij politik, cilin e drejton Lidhjen Demokratike të Kosovës. Në fakt në këto momente Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbledhur kryesinë në selinë qendrore ku po diskutohen çështjet më aktuale që kanë të bëjnë me politikën e vendit. Këtë takim po e përsjell gazetari KlanKosovës Arbor Fetau, me cilin do lidhen në lidhje të drejtë për drejtë telefonike për të na shpalosur detaje dhe për të na dhënë natyrisht informacione se çfarë po ndodh tek Lidhja Demokratike e Kosovës. Përshëndetje Arbor. Përshëndetje Kushtrim. Atëherë mund ta konfirmojmë se është mbledhur kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës? Po Kushtrim, e tërë kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës është mbledhur tek selia e saj qendrore këtu tek Shafa në Prishtinë. Normalisht kryesuesi i mbledhjes në herë të kryeministit të Kosovës Isa Mustafa ishte në takim së bashku me ekipin e tij, anëtarët e tjerë të kryesisë. Në fillim u pa një atmosferë mjaft e laksuese anëtarët e kryesisë së LDK-s, dhe ne pastaj patëm mundësinë që do të kontaktojmë edhe njërin nga ta, siç është zotin Agim Veliu, i cili dha një prononësi për klanin lidhje me mbledhjen e cila po bëhet në këto momente në selinë qendrore të partisë. Cilat porosi u dhanë? Çfarë tha zoti Veliu? Pse është mbledhur Lidhja Demokratike e Kosovës? Mos është edhe çështja e presidentit në rendite? Zoti Veliu tha që kjo mbledhje po bëhet për shkak të disa ndryshimeve statutore që është duke i bërë Lidhja Demokratike e Kosovës, dhe ky proces ka filluar nga degët dhe nën degët. Në pyetjen tonë se a është kjo mbledhje duke u mbajtur për sigurimin e votave për zotin thashë president, zoti Veliu tërthora se nuk e mohoi këtë. Ai tha se gjatë debatit mund të shtrohet çdo çështje, duke u shtruar edhe kjo çështje për diskutim për sigurimin e votave për zotin thashë president. Gjithashtu zoti Veliu i pyetur nga ne se a është edhe kjo mbledhje një përgatitje për ditët e parakoshme, duke i marrë parasysh edhe tubimet e mëhershme. Zoti Veliu tha se zgjedhjet do të mbahen në vitin 2018 dhe nuk ka arsye që zgjedhjet të mbahen më herët. Gjithashtu ai shtoi se çdo shkelje e marrëveshjes së koalicionit me PDK-n do të ishte në dëm të LDK-s, sepse kjo përbën jo seriozitet të LDK-s. Dhe ajo parti e cila nuk i respekton marrëveshjet është parti jo serioze. Atëherë, Arbor, ky ishte deklarimi i nënkryetarit pra të Lidhjes Demokratike të Kosovës Agim Veliut në një intervistë që keni zhvilluar ju më herët. Mbledhja po vazhdon edhe më tutje, apo jo? Po, mbledhja po vazhdon edhe më tutje, ne vetëm në fillim të mbledhjes patëm çastje, pastaj ne jemi duke pritur për një prononcim të fundit. Në këtë momente kryesia e LDK-s është duke vazhduar mbledhjen dhe posa të përfundojë ne do të marrim edhe deklarimet mbi temat e diskutimit. Arbor, faleminderit shumë për informacionet që na solle këtu drejt për drejt në Infomagazin. Ne për zgjedhje do të flasim më tutje gjatë këtij edicioni të Infomagazinës, për jo zgjedhje që kanë të bëjnë me politikën, po për zgjedhjet që kanë të bëjnë me Universitetin e Prishtinës. Në fakt, pas përfundimit të tyre, është konstituar edhe Senati i Universitetit të Prishtinës. Dafina Egeni na sjell detajet. Pas një varg zgjedhjesh për këshillet e fakulteteve, senatit e dekanëve në UP, i erdhi radha edhe mbledhjes konstituive të senatit. Atë të njëjtën zyrtarisht e hapi rektori i Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, Ramadan Zeinullahu. Rastisht ndodhi që unë të jem i zonë, por ndoshta edhe nuk dua të eliminoj mundësinë e interpretimit prezencës time në ndikim proces. E më pas, udhëheqjen e mbledhjes e vazhdoi sekretari i UP-s Esat Kelmendi. Si pikë e parë e rendit të ditës, u bë verifikimi i mandateve të anëtarëve të Senatit. Kjo sipas raportit të bërë nga sekretari i përgjithshëm i UP-s.
E më pas, senatorët nënshkruan deklaratën etike. Ndërkaq, kur vun firmën në këtë dokument, ata zgjodhen Musli Bajraktarin si kryesues deri në zgjedhjen e rektorit të ri. Ai falenderoi kolegët e tij për mbështetjen që i dhanë. Ju faleminderit për besimin që ma keni dhënë dhe është një përgjegjësi. Unë i përkohshëm, po është një përgjegjësi, është obligim, edhe do t'i përmbahem kësaj deklarate etike të cilën e kam nënshkruar këtu me përkëni. Se kjo deklaratë që ju kom përmajt tani jetën ka bërë sot që ma dhatë votën unanime. Mbledhja e ardhshme e Senatit do të mbahet të premtën, ku pritet që të konstituohen dekanët e rinj të fakulteteve të UP-s që u zgjodhen gjatë 3 ditëve të kaluara. Infomagazina vazhdon sot me ciklin e debateve rreth dialogut social, kur ka mbetur edhe pak kohë para se të rregullohet çështja e ligjit të pensioneve. Ne sot kemi vendosur të flasim për çështjen e stazhit punës për vitet 1989-1991, një nga problemet e mëdha që e tangojnë, pa quaj kështu, institucionet e Kosovës dhe këtë ligj në fjalë. Sot në Infomagazin do të flasim për përfaqësues të ministrisë, sindikatës, por edhe aktivistë të shoqërisë civile lidhur me atë se si do të veprohet lidhur me këtë, pra me stazhin, qoftë për punëtorët e arsimit, të shëndetësisë apo të departamenteve tjera. Pas pak në studion e Infomagazinës vijojmë pra me dialogun social të mbështetur nga Iniciativa Kosovare për Stabilitet, por edhe ambasada britanike këtu në Prishtinë. Pas spoteve publicitare që ndrojnë më tutje me ne. Kush që pasion e ka gatimin, Finesa ja servon shpërblimin. Premia kryesore është Peugeot 108. Finesa. Edhe unë dhe burri e kena marrë kartelen Mana. Mana? A i dini qka është puna kësaj kartele? Kur bleni diçka në rjetin e dyqaneve të karteles Mana, jam tregon këtë kartel. Dhe për çdo euro, minimum e merr 1 pikë. Edhe kështu do pika aty, që ato pika i përdorin vend pareve kudo që është Mana. Edhe ju, bleni çdo ditë, thash pse more mos me pas edhe ju kartelën Mana. E pse jo? Kartela Mana, tani në të gjitha pikat e shitjes së Telekomit të Kosovës. Përfitoni zbritje në të gjithë rrjetin e dyqaneve të kartelës Mana. Kafe turke vjen sërish me lojën e madhe shpërblyese duke sjellë shumë dhurata, si 100 shalla mango, 100 parfuma Boss, 50 qafore Oliver Weber, 100 ordore Polo, 2000 paketime të Prince Kafe turke 500 gram, si dhe premia kryesore Fiat 500. Për të fituar një nga këto çmime, gjej kuponin brenda paketimit të kafes tuaj të preferuar. Princi, kush e lyp e gjen. Edhe unë e dua zbritjen, të shtunën dhe të dielën, 30 deri në 70% zbritje në Viva Fresh Store. Portokall 50% zbritje, vetëm 39 cent kilogrami. Sucuk shtëpiak 50% zbritje, vetëm €1.94 kilogrami. Jogurt Zot vetëm 65 cent. Çaj Ceyloni Kuq vetëm €4.49. Sheqer 5 kg vetëm €2.79. Pelem për fëmijë aktiv me 38 cop vetëm €4.29. Letër e lagur Club Camomel 100 cop vetëm 69 cent. Viva Fresh Store. Brendet më të njohura sportive në Minimax.
Cell1, zgjidhja ideale për lëkurë të ndryshme, akne dhe putra fytyre, 100% gazvisra. Cell1, formula me ekstraktin nga gjeli kërmilor, i cili mënjanon rrudha tuaja, akne të prerat apo vragat, shenjat pas lindjes dhe njollat e mplakjes. Rivërtrin qolizat e lëkurës dhe i rikthen asaj ndjenjen e lëmuar dhe të fortë. Përbërësi natural Alan Twain me të cilin kërmili rigjeneron shtëpizën e vet, do të ndryshoj dhe ripërtri pamjen tuaj. Ofroni vetës pamje të shkëlqyer me Cell1. Cell1 nga tani mund ta blini në të gjitha farmacitë. Super ofertë deri në 50% zbritje. Set pjatash nga Komodita Kitchen prej vetëm 13,17 € në muaj deri në 6 këste. Komodita Home. A duhet ta bësh thyrjen ligjit edhe ti, që ti ta shërosh minutat që në ty. Zoti tha që punimi aq i fortë që as përgjigjes po kthemi. Në studio të herë të parë dikush i ka dikuj korrekt. Jemi rikthyer sërish pasi javën në Garden Fiturisht Champion Quiz. Ndërsa sot do të kemi përballjen e dy shkollave, një nga Prishtina dhe tjetra nga Peja, që kanë kaluar fazën e parë dhe tashmë duan ta kalojnë me çdo kusht edhe fazën e dytë për të vazhduar tutje garën drejt finales së madhe që mbahet në fund të sezonit. Që është... Po? Shkollës më gabu. Jo, ta i kanë shtyp, duheni me thonë sakt. Më pasën përzi foto. Hajde. Te fotoja e parë, akulle aty poshtë nuk është, ndërsa te kjo e dyta është. Bravo! F! Flia! A ti me po fliti! Champion Quiz mundsohet nga Ipka, fëlshlir, fruta dhe vitamina, fruta vit. Runners, për të gjithë. Only because I don't know. One of those, are you? 66 victims. There was a time when I feared that it would actually... Tell them your friends are okay! Lower your weapons! No one cares at the train anymore! Lower your weapons! Stand down! The people you're looking for are gone! Crossing Lines, të premte në ora 22. I'm begging you! Lower your weapons and stand down! Dhe kësaj here i erdhi radha ndërkulmet. Në episodin e radhës do të njihemi për së afërmi me punët e interierit dhe strukturën e duhur të qatisë. Në vendin ton, më së shumti realizohen kulme të pjerta, ndërsa hapësira nënkulmore shpesh përdoret për qëndrim, e posaçërisht për dhënë pune dhe është gjithmonë vendi më i preferuar. Që të pëlqen e hekim? Mane se e njëku. Kulmi i mirë e hieshon shtëpinë. Na ndisni të shtunën brëma në orën 20:45 minuta. Ju presim. Kine me mund me krya, jo? Si vjetë, po. Zemër më së bë kishë s'pëmje. Ju afro me diçka me më thonë. Hitet më të fundit nga këngëtarët tanë, ju keni mundësin t'i votoni dhe t'i klasifikoni në top 20 këngët më të mira të kohës. You wanna see my big booty? Amo me vetën ty ka e Por o se ti një si shisha, kit me drita kale. Këtë
Trip List, çdo të diel në ora 18:30. Det på X i andra, hon fått ner kommer eran. Så römmen never. En debo to kërkoj, bet you wanna taste it, bamban. Se ke hiqa këm për ty o dashni. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës në fokus çështja e pensioneve, por edhe njohja e përvojës punës së ndryshe që quhet edhe njohja e stazhit për një periudhë problematike vitin 1989 deri në vitin 1999. Po quaj kështu problematike bazuar në faktin se institucionet kosovare dhe përfaqësuesit e punëtorëve ose sindikatat nuk kanë arritur ende një ujdi përfundimtare, përfaqësuesit e ministrive të caktuara duke ju referuar arsimit si pjesë më të madhe të çështjes së shëndetësisë tek Ministria e Shëndetësisë, por edhe fusha tjera që prekin ose që ngërthejnë segmentet të caktuara të qytetarëve që kanë punuar gjatë një periudhe 10 vjeçare e statusit i cilit nuk është rregulluar edhe më tutje. Nga institucionet kemi një premtim në fakt nëse i referohemi qëndrimeve të fundit se një çështje e tillë do të rregullohet, ndërkohë që sindikatat por edhe shoqëria civile po tentojnë të gjejnë një zgjidhje optimale. Kjo është tema e debatit sotëm lidhur me ciklin e debateve të dialogut social i mbështetur nga Iniciativa Kosovare për Stabilitet dhe Ambasada Britanike këtu në Prishtinë. Në studion e Infomagazinës është zoti Alush Sejdiu, nënkretar i Bashkimit Sindikatave të Pavarura të Kosovës nga kraji i Majt. Zoti Sejdiu, mirëserdhje. Mirëserdhje, faleminderit për ftesën. Kushtrim Shaipi, po e quaj kështu aktivisti i shoqërisë civile, por edhe përfaqësues i projektit përkrahja për dialogun social, partnerët social që t'jem më i sakt, zoti Shaipi, mirëserdhje në studio. Mirëserdhje, faleminderit për ftesën. Ministria kishte konfirmuar pjesëmarrjen, megjithatë duket se deri në këto momente nuk ka mbërritur asnjë përfaqësues i tyre. Do të tentojmë që gjatë emisionit, nëse nuk i kemi këtu, të marrim një qendrim zyrtar, qoftë nga ministri ose nga zyrtar tjerë të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale për të marrë pra qëndrimin e tyre lidhur me një çështje të tillë. Zoti Sejdiu, po e nis me ju, është një nga problemet bazike, po e quaj kështu, 10 vjeçari, 1989-1999 nga ministria, nëse i referohemi lajmeve të fundit, dihet se është arritur një ujdi në pajtim, po e quaj kështu, me sindikatët në arsimit, por nuk ka ndoshta ujdi përfundimtare për fusha tjera. Sa është me rëndësi fillimisht njohja e stazhit për këto 10 vite, derisa në Kosovë kanë funksionuar institucionet paralele? Faleminderit për pyetjen, është një temë tepër e qelluar, për arsye se ne e dim shumë mirë se atë periudhë tepër e vështirë për punëtorinë kosovare. Dhe pasojat sigurisht si gjithë shoqëria i ka bërë edhe punëtoria kosovare. Dhe me këtë çështje ne jemi drejtën me thonë se Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës duke u marrë për një kohë të bukur gjatë. Ne jemi pajtuar që të fillohet para fillimisht me punëtorët që kanë punuar në sektorin e arsimit dhe të shëndetësisë. Është bën një lëvizje, po ende nuk jemi të kënaqur në zhvillimin e procedurave rreth kësaj çështje. Domethënë të njohjes së përvojës së punës për punëtorët e arsimit dhe punëtorët shëndetësor. Nëse i referohemi së bashkut, sindikata e cila merret me arsim, ata janë shfaqur të kënaqur me një ujdi, po e quaj kështu preliminare të arritur me institucionet e Kosovës, me Ministrinë e Arsimit përkatësisht. Ju nuk e mbroni këtë qendrim, zoti Sejdiu? Jo, e mbrojmë qendrimin, çdo qendrim që shkon në favor të zgjedhjes kësaj çështje, domethënë në favor të zgjedhjes së çështjes së pensionit, njohjes së përvojës punës për punëtorët vitit 1999, ne e përkrahim. Po kërkojmë që kjo të përshpejtohet, për arsye se nuk ka arsye që të ketë ndonjë neglizhencë. Tash ka një lëvizje, janë duke u bërë listat, se ne probleme më të madhe kemi pas për këtë çështje qysh për vitin 2000-2002. Në kohën kur kemi bërë presion të madh dhe më në fund është arrit një udhëzim administrativ ose me ligjet prej 23 marsit 1989, 23 mars 1999 janë shpall ligjet diskriminuese. E kam fjalën për ligjet që rregullojnë marrëdhëniet e punës. Dhe kjo pastaj e ka dhënë
një mundësi që të merremi edhe institucionet, po edhe gjitha subjektet cilat janë kanë interes rreth kësaj çështje të merren me këtë çështje. Mirë, le të flasim më konkretisht, zoti Sejdiu, të flasim. Ku qëndrojnë problemet dhe si mendoni që duhet bëhet zgjidhja? Qoftë për arsimin, qoftë për shëndetësinë ose edhe për fusha tjera? Unë mendoj që problemi më veç është identifikuar, çështjet janë duke hequr. Punëtorët e arsimit janë duke i përpilu listat, se duhet vërtetohen listat, mos kemi të loshe pastaj me fillimin e shpërndarjes se pensioneve dhe pastaj të kemi pengesa se është shkel ligji ose është shkel. Mendon që ekzistojnë listat e duhura, zoti Sejdiu, kur flasim për një identifikim të saktë, po e quhet të gjithë ata punëtorë të arsimit që kanë punuar në 10 vjeçarin e kaluar, si do të vërtetohet? Po unë mendoj që ato mund zgjinin ato regjistra, ato janë rujt, ka edhe arhiva, mini arhiva cilat janë rujt edhe nëpër ato shkolla, ato gjenden ato dokumentacione, po janë prezent edhe pjesa dërmuese e njerëzve që kanë punuar, edhe kanë edhe shënimet e veta, se fundit aty ka edhe lloj shënimesh që kanë marrë ata edhe personalisht. Profesorët kanë marrë edhe nëpër ditaret e veta edhe nëpër fletorët. Janë besueshme ato? Po sigurisht se në bazë të verifikimit mund të bëhet edhe një lloj ekspertize, mund të shifet vjetërsia edhe e atij. Le të kthehemi kësaj pastaj. Kur flasim arsimi e shëndetësia, duket se ka shkuar pak më tutje kjo çështje, po tek tjerat fusha, ku qëndrojnë problemet para se ta kaloj tek zoti Shaipi? Po, pos arsimit dhe shëndetësisë. Ligji që është në fuqi tani, kohëve të fundit, për pas punëtorëve të arsimit edhe të shëndetësisë, edhe të gjithë potencon, edhe sankcionon edhe për të gjithë punëtorë tjerë. Cilët janë larguar, cilët punëtorë tjerë janë që kanë punuar për ndërmarrje shoqërore, që kanë qenë kryesisht ndërmarrje shoqërore. Edhe ata janë larguar me dhunë nga puna, tjetër është që është dashur më gjet ata ta mbajnë familjen dhe kanë punuar, është dashur me punu. Mirë, po ata nuk janë fajtor për largimin masiv nga marrëdhënia e punës. Dhe tani kemi problemin që ata njerëz po vinë në moshën e vjetërsisë dhe për një periudhë shumë të shkurtë po e humbin mundësinë e pensionit si kontributdhënës, po mbetin vetëm si punëtor po mënoj pensionist të moshës. Ne përmes Këshillit Ekonomik Social e kemi aktualizuar këtë çështje dhe kemi marrë qëndrim me partnerët social që të formohet një grup punues i cili kishte me fillue me identifikimin edhe të listave të këtyre punëtorëve që janë larguar. Ata që kanë punuar në administratë, ata që kanë punuar në polici, minatorët, të keku dhe gjithë ata të tjerët. Mirë, ky është qëndrimi i zotit Sejdiu, zoti Shaipi, si e shihni ju këtë proces, po e quaj kështu të identifikimit, është problematik në fakt i këtij 10 vjeçari. Kjo është problemi i kryesor i mbetur peng kur kemi ndru sistemin pensional prej sistemit kalum të ish Jugosllavisë në sistemin aktual që përbëhet prej 3 shtyllave. Kur ka hyrë në fuqi ligji, është parapa që personat mbi moshën 45 vjeçare, nëse s'gabojnë momentin e aprovimit ligjit, nuk kanë qenë të obliguar me kontribu. Të e marë parasysh edhe personat kontributdhënës në sistemin e kalum, të cilët kanë fitu faktikisht të drejtën e pensionit punës me punë, është e drejtë e pamohueshme. Krejt ky periudhë prej 99-ës deri tash këto 17 vite, ju ka shkelet një drejt, e pacënueshme, e pamohueshme, të cilën ata ka realizu me stazh të plot punës. Tash, për shkak të rrethonave që Alushi i diskutoi që nuk kemi nevojë se i dim gjithë, nuk kemi nevojë t'i përsëritim. Një 10 vjeçar, komplet shoqëria jonë ka qenë organizuar në një sistem paralel. Nuk është vetëm arsimi edhe shëndetësia. Do të thotë ne komplet shoqëria kemi qenë të organizuar ose kemi gjallënu, të themi ashtu popullor, që në një mënyrë jo formale, duke e bëhat secili atë vetën çka ka ditë me bo, çka ka pas mundësi me bo. Domethënë, krejt një periudhë 20 vjeçare, themi një gjysmë brezi, po të mbet pa mbulu me të drejtën esenciale që ata dhe kanë realizu me punën e tyne. Mandej i kemi probleme të kompanive shoqënore, disa prej tyne nuk ekzistojnë ma.
Edhe regjistrat e tyre nuk e dim çfarë gjendje janë. Domethënë Alushi po beson që kemi mekanizma të nevojshëm për me verifiku, unë jam shumë skeptik në drejtim. Domethënë përkundër faktit që është nismë shumë e mirë që do të më realizu sa më shpejt, unë jam shumë skeptik në aftësinë tonë institucionale me menaxhu këtë proces pikërisht në verifikimin e listave dhe verifikimin e kësaj përvoje. Pse? Problem që vjen edhe tek arsimi ose tek Po shëndetësia. edhe te arsimi, domethënë Sejdiu, por edhe përfaqësuesit e ministrisë nëse i referohemi në takimeve të fundit thonë se kanë një varë bazamenti, një varë dokumentacioni që mund të verifikojnë se kush ka punuar dhe kush jo. Aspekti parë është që ka shkolla që ju kanë ndjek komplet dokumentacionet zyrtare. Që ndjek krejt si objekte, si shkolla, me gjitha dokumentet. Dhanat personale që Alushi po beson që i ekzistojnë, edhe mund të ekzistojnë, te qoftë drejtorat, qoftë të profesorat, unë nuk e di sa këshin mujtë me u pranu si dokument zyrtar. Për me ilustru me shembull, po e marrë shembullin tash që është bëhet diferencimin të pensionet, ku është marrë parasysh edhe kualifikimi profesional, domethënë shkollimi superior, edhe përvoja e punës. Aktualisht janë dy institucione që deri në vitet në gjysmën e 70-ave kanë ekzistu, që është Akademia Pedagogjike e Kosovës edhe Normalja e Prishtinës, që në vitet e 70-a janë transformu në shkollë teknike profesionale që sot është Gjingazulli. Në atë moment, dokumentet e tyre komplet arkivat janë mbajtur në arkivin e Kosovës një pjesë tjetër në arkivin e komunës, edhe me ligj arkivin nuk është i autorizuar me lëshu kopjet e dokumentave origjinale, po vetëm vërtetime, të cilat, për shembull, Ministria e Punës nuk i konsideron si të mjaftueshme për me arsyetu që e ka qatë kualifikim. Domethënë, edhe te dokumentat që ekzistojnë, po kemi problem me pjesën institucionale administrimit procesit, edhe po vime një situatë ku persona që kanë diplomu në të 70-at prej normalës, më shumë marrë parasysh, më thonë 75-80 vjetë, duhet me enë prej institucion në institucion për me realizu drejtën e tyre që kanë fitu para 30 vjetë. Më thonë, nëse e zgjenojmë këtë problem, më thonë, këtu i kemi vetëm dy institucione që s'ekzistojnë ma. Po sa shkolla është djegë në Kosovë, po plus të marrim shëndetësinë. Krejt sistemi i Nën Terezës ka qeni, shëndetësia primare ka qenë sistem paralel. Më thonë, mandej kemi kompanitë publike që është që e dim qëfar të lashe kemi pas me listat, kur jam përpilu listat e përqindjes punëtorve që e kanë marrë për privatizimit, 20%. Më thonë, përvoja nga e kalumi janë Kosovë, në të regën që sartë kemi të bojmë me përpilim të listave dhe me verifikim të listave, në dalim probleme. Të lashe. Sidomos nëse lidhen me benefite financiare. Të lashe e vërtet, ish më largë nuk shkojmë, po i referohemi listës verifikimit veteranëve, shembull. Për shembull, me lista si kemi punë të mirë. Është pak ngarkesë me këto skemat që po dalin për ministrit, paktën sipas informacioneve që i kam unë, i bie që planifikimi i ministrisë është diku 10 deri në 15 milion euro të jetë ngarkesa, po quaj kështu buxhetore, vjetore, për stazhin, ose për 10 vjeçarin 1989-1999. Unë nuk isha dashur me pa këto si ngarkesë për buxhetin, po si një drejt që po realizohet me vonesë. E drejt. E drejt, e pa mohueshme, është fitu me punë. Po, patjetër. Absolutisht. Po si gjendet zgjidhja. Në kilometër ma pak asfalt, Bovakia e mbulon kostën. Po, drejten me thonë, në këtë kontest isha lidhë që bollë kemi pritë edhe na. Po nuk keni dalë me protestu, kështu me bërë më shumë prismi jo. Me protestu na dalim për ditë, nuk është ajo çështje, po çështja është si ta... Mbase po që do të kishit dalë çdo ditë me protestu, nuk do ishin punës, në fakt, kështu, do i rregullonit pak më shpejt. Do bënit pak më shumë turizmi. Po, Kushtrim ka ndryshu sistemi tash. Me dialog kemi zgjedhë shumë çështje, edhe shumë probleme. Ndryshuar sistemi, këtë të thotë se nuk duhet bëjmë protesta. Jo, nuk duhet bëjmë protesta kundër shtetit tonë. Nëse na arrim... Bazike e demokracisë. Po, absolutisht, nëse na arrim, se fundit jemi partner. Jemi partner, nëse na arrim me dialog të zgjedhim çështjet. Edhe besoni se mund ta bëni një gjë të tillë? Absolutisht besojmë edhe jemi në rrugë shumë të mirë që këta ta bëjmë. Nuk them se nuk ka probleme në verifikimin e listave, edhe në hartimin e listave, po kjo mund të bëhet. Për arsye se çdo sistem paralel që ka punuar atëherë ka pas një administratë vetë, një personel të vetën. Si ndërmarrje shoqërore, po si në arseme dhe si në shëndetësi. Në vitet angazhim serioz dhe të lëmë dëshira tona që patjetër të hyjmë lista nëse vërtet nuk gjendemi në lista.
Sigur se ndodhe edhe në disa vendime tjera. Kjo pak dëshirore. Tash po shifet edhe efekti edhe rëndësia sindikatës. Se ne permanent për 90-ës ju e dini që na është formuar sindikatat në Kosovë. Kështu që edhe ne kemi një pjesë të dhonave, edhe një pjesë shënive të cilat, diskriminime cilat janë boj, kemi përcjell në mënyrë kontinuele. Kontinuele, dhe ato, unë e them që ato mund të zgjidhen, ndoshta merr pak kohë, po është mirë që është filluar, edhe ne e përshëndetim iniciativën që të punohet në këtë drejtim. Ne do të punojmë si grup punues, e potenciova më herët, që do të përbohet për partnerëve social dhe sigurisht do të gjejmë adresat edhe do të kontaktojmë me njerëz cilët mund të na afrojnë, sigurisht edhe ministria me mekanizmat e vet, edhe me personelin e vet, ka shënime, ka dhona, ka qëllat E kemi të pa plotësuar debatin, pa përfaqësuesit e ministrisë, do të tentojmë në vazhdimsi të bëjmë një lidhje, paktën me ta, ose nëpërmjet telefonit, nëse nuk mundem, për të patur një qëndrim tyre, unë kam shpresuar të kem këtu në studia, kanë konfirmuar pjesëmarrjen, po do të tentojmë të bëjmë një zgjidhje alternative. Po zoti Shaipi. Nisma, domethënë pa keq kuptim, nuk isha kundër nismës me njohjen e stazhit, po them është e drejtë që do të organizohet problemet që janë, po. Unë thjesht çka kisha dasht, ose që kisha preferu, prap dëshirorja po vjen pyetje, është me përgatit sistemin edhe me identifiku paraprakisht krejt që ka pranohet si dokument zyrtar për konfirmimin e stazhit, që mos me pas probleme në zbatim, që po kemi me krejt skema që po i ngutim ka pak. Në më thonë, Alushi e potencaj kemi prit shumë gjatë. Në më thonë, për një gjenerat është pothuaj se gjysma e jetës aktive të punës që është e humbun. Edhe është shumë, do më thonë, pse e kanë realizu me punë edhe nuk mundet asë një ministri, asë një qeveri, do më thonë, nëse cilin në gjykat, një ish pensionist, me padit shtetin e Kosovës, për mos realizimin e të drejtës pensionalit, fitume me punë, e fiton gjyqin. Shtetin e Kosovës? Shtetin e Kosovës, si suksedor i shtetit ish Jugoslavis, ti e ki obligim me marë krejt obligime që ka i ka pas a i shtetë. Takojnë. Edhe në qovë se ti... Ka ndodhur dikush? Ka shkuar dikush në... është drejtuar dikush instancave juridike? Me sa dijone janë disa raste në Gjilan, nëse zgaboj, që kanë provu njerëz dhe kanë fitu rastet. Po, unë jam shumë i bindur që asë një gjykatës nuk mundet me gjetë një argument kundër, përveç me janë njoftë qatë drejt që e ka fitu. Që mendoni që është e drejtë, mendoni që mund ta përshpejtoj procesin fakti? Jo, kjo që ka mundet me bosh me bankrotu shtetin tonë nëse krejt i drejtojnë rastet e ty në gjykata. Edhe i fitojnë qatë drejt. Ose me përfundu si me rastin e punëtorëve të fabrikës tubave që e kanë në krejt instancat rastin e fitume dhe hala nuk e kanë marë. Po, ende qëndrojnë shator aty. Që 600 dit, ma shumë se 600 dit. Do me thonë, krejt ideja është të përgatitim sistemin ma mirë, të identifikojmë ku i kemi qëto probleme që mund me nga dalë, edhe qka është bërim zyrtari informacionit që mundet me përshpejtu procesin edhe me eliminu para prakesht ato që ka mund me nga dalë si të lashe. Të lashet janë të bollshme, masi do duhet një zgjidhje kështu përquaj e ndërmjetme për arsye se do dalin shumë të pakënaqur në një proces i tillë, bazuar në faktin se nuk ka ndoshta dëshmi të bollshme për të verifikuar se cilin punëtor të qoftë në ndonjë fushë, nëse ka punuar atë botë ose jo, nëse po e quaj kështu e ka të drejtën të merë edhe penzion, po dhe të njihet stazhi i vitit 1989-1999. A ka patur takime me përfaqësuesit e ministrisë, në fakt zoti Sejdiu, cilat janë qëndrimet e tyre, a është paraqitur ndonjë afat kohor, po e quaj kështu, se kur do të mund të zgjidhet një çështje e tillë mbase ndërtimi i ndonjë komisioni të veçantë që do funksiononte për të njohur këto... Po, ka pos, konkretisht me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, me Ministrin Abrashi, cilën ne kemi pas edhe në 2-3 takime të Këshillit Ekonomik Social, se pikë veçantë këtë çështje, edhe Këshilli Ekonomik Social ka dalë me rekomandim se ju e dini që Këshilli Ekonomik Social mund vetëm të rekomandojë edhe të propozojë për çështje të caktuara të cilat debatohen aty. Dhe jemi pajtuar që të formohet një komision, një grup punues,
i cili kishte me fillu me marrë me këtë çështje. Nuk kemi ende afat, mirë po ju them që edhe me rastin e privatizimit, ne kemi kërku nga çdo ndërmarrje shoqërore dhe nga punëtorët, ata të cilët janë ngarku për përpilimin e listave për përfitues të 20% që t'i bojnë 2 lloj regjistrësh. Regjistra të punëtorëve prej vitit 1990 deri në vitin 1999 dhe regjistra të punëtorëve prej momentit privatizimit 3 vite para se me u privatizu ndërmarrja, se ashtu e sankcionon ligji, ata i kanë qenë përfitues të 20%. Ne këtë listat prej vitit 1990 deri në vitin 1999 i kemi kërkuar për arsyen se me rastin e likuidimit. Se në procesin e privatizimit, një pjesë e mjeteve ju takon edhe atyne punëtorëve të cilët kur likvidohet kompania komplet, cilët kanë punu edhe prej vitit 1990. Në çdo një. Kështu që ne e kemi në bazament të regjistrave të punëtorëve cilët kanë qenë në marrëdhënie pune prej vitit 1990. Me të mborë shikues, zoti Sejdiu, që shpalosim informacionin nëse është ndonjë kategori e punëtorëve të kësaj periudhe kohore që u njihet stazhi aktualisht, a ka ndonjë kategori dikush, ndonjë institucionet më hershëm, ndonjë ndërmarrje më hershëm që është Soi përket të listat e 20%-shit ju njihet stazhi i vitit 1990-99. Cili është 20%? Me rastin e hartimit të listave të 20%-shit. Aty një prej rubrikave në atë list është edhe përvoja e punës. Mirë, e shkëpos pak debatin për të lidhur me Bahri Xhaferi nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Zotin Xhaferi kisha dëshirë ta kisha në studion e Infomagazinës, do ishte mbase më mirë të kishim një ballafaqim argumentesh këtu me zotin Sejdiu dhe zotin Shaipi, po nuk e kishim një mundësi të tillë. Me zotin Xhaferi lidhem, po besoj jam në lidhje të drejtë për drejtë telefonike dhe marrim me njëherë qëndrimin e Ministrisë. Zotin Xhaferi, ku ka mbetur çështja e njohjes së stazhit të 10 vjetorit, po e quaj kështu 1989-1999? Njohja stazhit veç sa ka filluar faktikisht me ligjin për skemat pensionale të financuar nga shteti. Dhe është e paraballur me dispozita ligjore të atij ligji që nuk e di nëse kam në lidhje të drejtë për drejtë ende zotin Xhaferi ose jo. Unë po ju dëgjoj shumë mirë kurse. Po unë nuk po ju dëgjoj. Për momentin po të lutem. Alo? Po, vazhdoni ju lutem. Them që kemi filluar njohjen e stazhit me ligjin për skemat pensionale të financuar nga shteti, i cili është në funksion e sipër. Në atë ligj shunin në një posaçëm që stazhi i punës do të njëjtë të gjitha atyre të punësorëve të cilët kanë qenë në mision të Republikës Kosovës. Është përmend konkretisht arsimi, shëndetësia dhe punëtorët tjerë gjithmonë që kanë punuar në mision të Republikës Kosovës. Ne kur e kemi filluar me zbatuar këtë ligj, kemi hasur me shumë vështirësi në vërtetimin faktik të gjendjes të stazhit pensional të shumë të punësorëve, të marrë parasysh që kemi ndërprerje komplete të dokumentacionit, ose kemi ndërprerje komplete të një sistemi pensional që ka qenë në funksion, dhe vetë tiju nga aspekti praktik kemi hasur me shumë vështirësi sa për kësaj natyrë të punës. Mirë, cili do tjetë, a ka plan Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, zoti Xhaferi, në një farë forme të ketë plan, po e quaj kështu, a ka metoda se si të verifikohen punëtorët e fushave të ndryshme, po e di që një ujdi gati se është arritur me sindikatën e arsimit, me shëndetësinë veç më ka nisur, negociatat, ligje parasheh që të tjerët të futen me një kategori të përbashkët, po cili është mekanizmi, po e quaj kështu, që do t'i verifikoj punëtorët? Ministria e Punës ka filluar veç kontakte, respektivisht ka bërë kontakte në këtë rast konkret me Ministrinë e Arsimit dhe ka mbetur obligim Ministrisë së Arsimit të gjetë formën adekuate për ta vërtetuar gjendjen faktike të punësorëve në atë periudhë. Ne jemi do të jemi shumë të kujdesshëm në ndihmën që do t'ia japim nëse ka nevojë Ministrisë së Arsimit në përgatitjen e dokumentacionit, të marrë parasysh që nga praktika e kaluar neve na vijnë me lloj-lloj dokumente, kështu që
kemi raste kur me keqardhje duhet ata referojmë ose ta refuzojmë një kërkesë të tillë. Prandaj, sa i përket punëtorëve të arsimit, presim që Ministria e Arsimit ta kryejnë punën e vete, ndërsa për punëtorë shëndetësor praktikisht kemi takimet fillestare që të vërtetohet ajo. Sidomos është problem të vërtetohet pensionit që në ka punuar, periudhët që në ka punuar, edhe pak e shkuptimet të hiqet subjektivizmit nga dhënia e dëshmire për kase për periudhën të kase. Çfarë nënkupton kjo të hiqet subjektivizmi? Fillestare që kanë filluar. Zoti Xhaferi, çfarë nënkupton kjo të hiqet subjektivizmi? Po na kushtemi dëshmitar të kohës që në këto raste kur ka ardhur pyetje të dokumentohet një diçka, do shta nuk kemi qenë ashtë randi për caktimin e drejt asaj dëshmie të ne kemi nënshkruar. Prandaj, në këtë rast në lajmërohen edhe te kalim i parashikimeve tona si në aspektin e numrit të përfituesve, respektivisht në aspektin e kostos buxhetore. Kështu që kjo na bën ne mjaft skeptik në periudhën e mirë, po sidoqoftë jemi shumë të përkushtuar që për raste konkrete dhe periudhën përkatëse që trashet ligji aktual ta zbatojmë përpikërisht. Mirë, a është e saktë, zoti Xhaferi, që kostoja vjetore mund të kapë diku 10 deri në 15 milion euro? Po, ma shumë, këto më me thonë që i kemi si supozime, se realisht nuk e dim saktë sa do të ketë kërkesa nga ajo periudhë dhe një pjesë e mire e ishëm stimulansve që kënë këtë rast, janë përfshirë në skemën e pensionit kontribut pagues, se pjesa dërmuese ose një pjesë ka qenë edhe ma tepër se 65 vite, kur ka filluar ligjin funksion, edhe kanë vështirë periudhën 15 vite që është kusht thelbësor për pensionin kontribut pagues. Zoti Xhaferi, për fund, kush janë të tjerët në ligj, kush janë të tjerë dhe kur pritet të rrumbullakohet një proces i njohjes së stazhit, po them për gjitha kategoritë e shoqërisë edhe personave të cilët kanë punuar natyrisht? Na jemi në të fazën e koncept dokumentit që e kena bërë për fushën e pensioneve, besoj pas kësaj kur ta aprovon qeveria me ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për skemat pensionale të financuar nga shteti, sigurisht që do të ketë vend, do të ketë angazhim për përcaktimin të drejtë atyre kategorive të ish të punësorëve të cilët do të njihet periudha kontribut paguese. Po të tjerët, pse në ligj të caktohen gjithë me një kategori, zoti Xhaferi? Për shembull, punëtorët e shëndetësisë, të arsimit janë veçantë dhe tjerët janë vendosur zbashku. Po, realisht në ligj nuk përmendet, përpos të kategori përmenden arsimi dhe shëndetësia, ndërsa në ligj nuk ka asnjë kategori e ish të punësorëve që përmenden në ligj. Prandaj mendojmë që këtë ligjin është një numër i madh i minatorëve, shembull, zoti Xhaferi. Urdhë? Është një numër i madh i minatorëve, cilët kanë punuar. Minatorët është një skeme posaçme, është një skeme parakoshme, e cila besojmë që në periudhën ardhshme gjatë përfunimit të ligjit, unë besoj që do të gjendet një zgjedhje adekuate për minatorët të trajtohet ajo periudhë, por se ju ka përmundsuar ushtimi i ardhanes punës. A merren parasysh po e quaj kështu këshilla që vijnë nga shoqëria civile ose nga BSPK-ja, nga sindikatat e caktuara në një debat që po zhvillohet në Këshillin Ekonomiko-Social ose jo? Gjithsesi, unë mendoj që asnjë ligj nuk do ta ketë atë peshën adekuate ose zbatimin adekuat nëse shoqëria civile dhe përfaqësues sindikal nuk angazhohen me përpilimin e atij ligji ose asnjë infrastrukturë ligjore. Zoti Xhaferi, faleminderit që ishe me neve në këtë lidhje telefonike. Faleminderit të juve. Në lidhje telefonike ishim me përfaqësuesin e ministrisë, nuk e patëm këtu, po të paktën e morëm qëndrimin e tij, zoti Sejdiu, nuk e di sa ju doli po e quaj kështu bashkëpunues në këtë qendrim që është palosi ai. Po, shumë korrekt, që ashtu është procedura duke u zhvilluar. Unë e potenciova edhe më herët. Kjo nësërim të ligji që përmendet punëtorët e arsimit dhe të shëndetësisë. Unë e thash qysh në fillim të debatit se ne jemi pajtuar në çdo debat dhe çdo iniciativë që kemi marrë këtë çështje rreth kësaj përvoje punës për këtë periudhë, jemi pajtuar që të fillohet me punëtorët e arsimit edhe punëtorët shëndetësor, për arsye se ata në atë kohë kanë bajt një borë bukur të rëndë edhe tepër të rrezikshme. Të them drejtën edhe në kushte tepër. Po kjo ka filluar gjithë të tjerët, se edhe këta, edhe punëtorët e shëndetësor, edhe punëtorët e arsimit hyjnë në të gjithë të tjerët. Edhe këta janë punëtorë. Po prioritet kemi dhënë këtyre sektoreve në mënyrë që këta edhe kanë qenë në moshë atëherë,
Kam pas një farë moshe bukur kështu, që mos të nxën damtimi me rastin e arritjes së moshës së pensionimit, po të realizojnë të nifet ajo përvojë e punës. Xhaferi tha se marrim parasysh edhe këshilla që vinë nga po e quaj kështu këshilli ekonomiko-social. Në fakt, do i marrim pjesë edhe përfaqësues shoqërisë civile edhe ju dhat shumë po e quaj kështu vërejtje. Nuk janë vërejtje, janë më shumë paralajmërim. Do flamurat koç çka mundet me shku keq. Domethënë nuk është ideja tash ka rrezik që ky proces ka potencial për abuzim nuk përbojmë. Përkundrazi, duhet me ushty përpara sa më fuqishëm për gjitha institucioneve të përfshira, si Ministrisë Punës, ashtu edhe Ministrisë të Arsimit, duhet me u gjetë modalitetet më të mira, duhet me u bazu vetëm dokumenta zyrtare, gjithsesi, domethënë dokumenta të besueshme, edhe duhet realizohet kjo drejt sa më parë. Domethënë, shpresoj që zoti Xhaferi edhe kolektit i marrin parasysh sugjerimet edhe rekomandimet, edhe shpresoj që zoti Xhaferi kanë dëgjuar emisionin prej fillimit, me pa që edhe në skemat aktuale të cilat e potencioj që kanë filluar me u realizu edhe që kanë kogja probleme, problemin që një prej të cileve përmendëm sonte këtu për punën e vërtetimeve apo diplomave apo llojit të dokumentave që pranohen. Po, një droje madhe edhe tek ai, edhe tek përfaqësuesit e institucioneve se mund të abuzohet me një potencialisht mund me fry kostën shumë. Domethënë zgjerimi i listave apo futja e njerëzve që s'kanë qenë, qyshe ka ndodhur edhe me pensionet e kategorive të luftës. Mirë, do duhet shohim një periudhë kohore nuk është caktuar se kur mund po them të përmbyllet një proces i tillë, duket që me vetë drojën edhe frikën ndoshta lihet të kuptohet zoti Sejdiu se kjo mund të zgjas shumë. Jo, nuk kisha thonë se ka droj edhe frikë, po është një punë që dënë seriozitet edhe dënë bukur shumë për kushtim. Dënë bukur shumë për kushtim që ne nga ona jonë, si të një kohë, do të japim kontributin tonë maksimalisht, për arsye se ne i njohim kompanit, ne i kemi disa çështje, edhe është mirë që jemi të futur në proces. Jemi edhe në Këshillin Ekonomik Social dhe jemi në grupet punuese. Kështu që ne do t'i bartim këto në përbazë, do i dim përfaqësues tonë në për çdo ndërmarrje shoqërore dhe sigurisht do të vim deri te shënimet më valide të mundshme. Nuk them se nuk do të ketë vështirësi, po absolutisht nuk paragjikojmë se edhe ju do jeni të përfshirë drejt për drejt. Absolutisht. Nuk paragjikojmë se do të bëhen abuzim ose do të manipulohet me to. Ne do të mundohemi maksimalisht që edhe shtetin mos ta dëmtojmë, po të realizojmë të drejtat se vërtet kemi pas një durim stoik deri tash. Ne edhe gjatë procesit privatizimit ju e dini që punëtorët kanë mësuar mas tepërmi. Janë rreth 60.000 punëtorë që kanë mbetur prap pa vendet punës. Pritjet kanë qenë që në privatizim të bëhet një punësim më i madh dhe një zhvillim më i madh ekonomik, po kjo nuk ka ndodhur. Tash të pësojnë ata njerëz edhe në vitet e para luftës, edhe në vitet e mas luftës, mas teprin për punëtorët, mendoj që edhe nuk është korrekte edhe për jo vetëm për institucionet, por edhe për gjithë neve. Prandaj e kemi vullnetin që këtë çështje ta zgjidhim, për arsye se sa i përket kostës, sigurisht që më kompetent janë institucionet, Ministria e Punës, sidomos Ministria e Financave, mirë, po kjo nuk është një kosto ngarkesë për menjëherë. Për 100.000 punëtorë, të nëzohëm ose 120.000 punëtorë, se të gjithë nuk e arrijnë moshën që duhet kompenzohen, disa janë skema tjera pensionale, janë regjistrat, domethënë është një pjesë bukur e madhe që janë të klasifikuar, kështu që unë mendoj që kjo punë do të shkojë mirë, edhe kjo punë do të jetë një stimul për punëtorët cilët kanë punuar ato, janë larguar. Vlerësim edhe e drejt, bazike, po e quaj kështu. Zoti Sejdiu shumë optimist në fund të këtij debati, tha jemi mësuar edhe të durojmë. Ndoshta për këtë realizimin e kësaj drejte është duru më shumë se sa që është dashur. Për shumë çka është duruar këtu, më shumë. Mirë, po esenciale është që procesi me qenë i drejtë edhe me qenë procesi i mirë, që mekanizmat që ndërtohen me facilitu procesin, me parandalu
keqpërdorimet e mundshme. Në më thonë, rjeta mbrojtëse të quajmë ashtu kushtimisht që me qenë procesi sa ma i mirë dhe sa ma i drejt për gjithë ata që e meritojnë këtë drejtë dhe kanë realizuar. Shpresojmë të ndodhë një gjë e tillë në studion e Infomagazinës, si isha me zotin Alush Sejdiu dhe Kushtrim Shaipi, diskutuam rreth stazhit viteve në 10 në lidhje telefonike me përfaqësuesit e Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale. Faleminderit shumë që ishit pjesë e këtij debati. Shpresoj të takohemi përsëri. Ju rikujtoj se ky debat është mundësuar në bashkëpunim me IKS-n dhe Ambasadën Britanike në Prishtinë. Faleminderit që na ndoqët. Mirëmbëjtje. Ky emision mundsohet nga Vala.